Sërish bashkë të dashur miqë, në 20 minutën tonë të fundit do të shkojmë në një biznes i cili e keni hasur shpeshherë nëpër supermarketet, markete, dyqanet e vogla të lagjes tuaj, flasim për Zepa Natural. E ne kemi kënaqësin që këtë mëngjes jemi me drejtoreshën e përgjithshme të kësaj kompanie, Enkleva Halluni. Po, e mbajta më mirë. Mirë mëngjes të dashur, mirë se erdhe. Të ndihesh si në shtëpinë tënde. Mirë mëngjes, më se erdhe Enkleva. Ky është edhe koncepti në fakt, të jemi si në shtëpi. Nuk e di Claudia, kemi një insert? Po. Përpara se të shkojmë tek pyetjet, rehatou. Rehatou që ti jeshti në ratin tënde maksimale. Je mirë? Okej. Okej. Shkojmë tek inserti, kthehemi për pak. Zepa Natural, sill në treg. Prodhimin vendas nga selektimi i fermave me cilësinë, standardin dhe sigurinë e lartë ushqimore. Gama e gjerë e produkteve natyrale, përfshin qumshtin e lopës dhe të dhisë dhe nën produktet e tyre, si dhe lëngjet e frutave wow dhe frutin. Wow është lëngu i frutave 100% natyral, pa sheqer të shtuar dhe pa konservant. Lëngjet e frutave ofrohen në paketimin 1 litër dhe 200 ml. Zepa Natural fokusohet tek shëndeti i konsumatorve dhe përpiqet të plotësoj tryezën e familjeve shqiptare. Për këtë arsye, ofrohen 3 shporta: shporta e shëndetit, shporta Zepa Natural dhe shporta e bulmetit. Zepa Natural si brand u hodh në treg në vitin 2017. Në nëntor të 2017-s, është bërë krijimi i dyqanit të parë Zepa Shop. Në janar të 2018-s, është hapur dyqani i parë Zepa Premium Shop 2. Në maj të 2018-s, Zepa Natural fillon bashkëpunimin e saj në të gjitha rjetet e njohura të supermarketeve në territorin e Shqipërisë. Aktualisht, në 2018-ën, Zepa Natural prezantohet me 50 produktet e saj në të gjithë Shqipërinë. Zepa Natural ofron shportën e shëndetit dhe të gjithë gamën e produkteve të saj të bylmetit dhe lëngjeve të frutave online në zepanatural.al. Mirë, Enkleva, unë e përmenda pak më përpara dhe thash që Zepa Natural ndodhet në çdo markete dhe të lagjes. Në fakt, ti ke ardhur me një djalë shumë të përgatitur, një mistrec aty që na rri pas për kamerave aty na çmendi. Edhe është në 270 supermarkete të mëdha. Kështu që ta bëjmë këtë korrigjim se është e rëndësishme edhe kjo pjesa. Ne këtu kemi një shport, unë si një njerëz që nuk rri në një vend, do afrohen edhe shporta për t'i shpjeguar ato me radhë, po më përpara pse i kene vendosur këtë emër? Pse Zepa Natural? Zepa sepse Zepa ka lidhje me malin Zepa dhe Natural sepse lëndët e para që ne përdorim janë natyrale. Kështu që ka shumë kuptim. Cili është misioni juaj si kompani? Misioni juaj si kompani është standard, cilësi, profesionalizëm, punë e vazhdueshme, durim, rritje performancës të produkteve tona, në mënyrë që konsumatorin shqiptar ta bindim që të konsumoj sa më tepër dhe të ketë besim tek produktet vendase. Okej, nëse mund të pyesim, pse ja u sugjeroni këto produkte të gjithë vendit tonë, çfarë është diferenca pra ka midis tregut të bulmetit dhe lëngjeve të frutave në Shqipëri, nga ajo pra çfarë ju prodhoni? Ne bëjmë diferencën pasi Zepa Natural ndërthur në vetvete tre element mjaft të rëndësishëm që e diferencojnë ato dhe nga produktet e tjera. Dhe këto element të rëndësishëm janë lënda e parë, mjaft cilësore, e dyta, teknologjia e lartë e përpunimit të këtyre lëndëve të para, dhe e treta, burimet njerëzore të cilat janë mjaft të rëndësishme dhe që çojnë përpara dhe vënien në punë të kësaj teknologjie. Mbas emrit Zepa Natural është një ekip i gjithë, i cili është mjaft i përkushtuar që nga përzgjedhja e lëndës parë dhe deri te standardizimi i produktit kur ai arrin në raft të konsumatorit. Në kohë që Enkleva flet, në fakt, për gjithë ata që na ndjekin vizualisht në këto momente, ne kemi edhe fabrikën e cila shpjegon proceset e përpunimit të lëndëve të ndryshme, sepse Zepa ka një gamë, le të themi, të gjerë të produkteve, nuk është fokusuar vetëm në 2-3. Ju përmendët që keni një lëndë të parë cilësore. Tani sigurisht që pyetja vjen natyrshëm se si e fitoni këtë lëndën e parë. Ku e merrni lëndën e parë? Lëndën e parë e marrim tek disa ferma të standardizuara dhe të selekcionuara në veri të Shqipërisë, ku ato plotësojnë të gjitha standardet e Bashkimit Evropian.
Këto ferma sjellin një qumësht tek ne për përpunim të një cilësie shumë të lartë. Ato zbatojnë me përpikëmëri një rregullore të caktuar për sa i përket kushteve higjieno-sanitare, kontrollit veterinar të kafshëve, mënyrës së ushqimit të tyre dhe deri tek mjelja, që është një proces mjaft delikat dhe direkt pas mjeljes qumështi kalon në tanket ftohës, ku ai ruhet në temperatura të ulta në mënyrë që të mos kemi tjetërsim të vlerave të tij ushqimore dhe ai të ruaj, po ashtu të gjitha parametrat fiziko-kimik dhe bakteriologjik të cilat janë aq të rëndësishëm për një produkt cilësor. Ne duam ta kapim enklevën kështu mat. Po s'u kap ka enkleva mat fare. Ti ke moj enklev. Po. Okej, për sa i përket mungesës së informimit të qytetarëve, për sa i përket produkteve të konsumit sot, çfarë mund të na thuash? Mund të kemi hasur si fillim një farë vështirësie, megjithatë ekipi ynë i marketingut ka bërë një punë mjaft të mirë. Ne kemi bërë fushata të degustimit në të gjitha supermarketet, duke ngritur dhe stenda dhe në zona të ndryshme si të Tiranës ashtu dhe të qyteteve kryesore të Shqipërisë në mënyrë që konsumatori të njihet gjerësisht me produktet tona. Ne gjithashtu kemi të hapura dhe dy herë te kompanisë tonë për gjithkënd që do të jetë interesuar të shohë se si ne e prodhojmë këtë produkt mjaft cilësor. Enkleve, çfarë etapa shkalon në qumështi deri në prodhimin e... Një nga etapat kryesore që unë doja ta veçoja është ajo e pranimit qumshit. Dhe kur them si etapë kryesore, sepse aty bëhet seleksionimi i kësaj lëndë të parë, pra i qumshit, dhe nëse ky qumësh i plotëson të gjitha standardet, ai atëherë pranohet nga fabrika jonë dhe ndjek etapat e tjera të përpunimit. Enkleva, më thuaj pak, çfarë po bëjnë aktualisht në këtë vide? Çfarë po ndodh? Atëherë këtu janë analizat pikërisht laboratori ynë fiziko-kimik i cili në këtë para se të hyjë qumshi, bëhet pritja këtij qumshi, merret mostra dhe bëhen 20 analiza të menjëhershme. Ja vajza tani është duke marrë mostrën e qumshit dhe për një periudhë 15 dhe 20 minuta i nështron disa analizave në mënyrë që të shikohet nëse ai i ka të gjithë parametrat sipas standardeve që kemi kërkuar ne më herët dhe nëse këto parametra janë plotësuar, atëherë qumshi kalon në etapat e tjera të përpunimit. Etapat e tjera të përpunimit lidhen dhe janë dy më të rëndësishme dhe lidhen me përpunimin termik të qumshit, që është pasterizimi i qumshit dhe sterilizimi i tij. Impianti i sterilizimit të qumshit, ose më sakt, impianti i prodhimit, ose impiantet e prodhimit UHT, janë të një teknologjie mjaft të avancuar dhe një emër mjaft i fuqishëm dhe i njohur si që është Tetra Pak. Gjithë reparti i UHT-s është i përbërë nga tre pika kryesore, e para aparatura tetrapak e sterilizimit, tanku aseptik i sterilizimit dhe linja e mbushje tetrapak mjaft inovative, e cila bën të mundur që ky qumësht të siguroj një standart mjaft të lartë përsa i përkes nga rkesës bakteriologjike, duke bërë të mundur që jetë gjatësia e këti produkti për konsumatorin të jetë në 6 muaj. E kuptoj. Mirë. Duke qenë se gama juaj si kompani është e madhe edhe keni vetëm një vit në treg, keni hyrë fuqishëm, komplimentet e mia, po çfarë mund na thoni për këtë? Se tani edhe konkurenca, edhe fakti që shqiptarët nuk shohin për shumë njohuri, domethënë ne blem më tepër ruajmë xhepin, se sa e kemi të marrim diçka cilësore. Nuk shkuam kurrë me shprehin e anglezit, nuk jam aq i pasur sa të blej lirë, domethënë. E kemi të kundërtën. Ne me gjithë se jemi një vit në tre, kemi një sport mjaft të gjërë, një gamë mjaft të gjërë. Sportën unë të preri, unë atë po presë, po. Të produkteve tona, të cilat janë mjaft cilësore dhe me vlera ushqyse mjaft të larta. Si që thash dhe më lartë, ne motoja jonë është lëndë parë cilësore, teknologji e lartë e përpunimit në mënyrë që këto vlera cilësore të mos tjetërsohen deri në produktin e gatshëm. Bo. Ah, inshallah s'hedh gjë. Siç mund të shifet, siç mund të shikohet nga kjo shport këtu. Sa më shko ka kështu si tip gjermane me zepa natyral. Përmban produkte të cilat... Do t'i marrë me radhën tani, që të jemi pak më këmbë kryq me popullin, se e kuptuam që ka një fabrik... Mjaft moderne dhe bashkohore. E kuptuam që qumshti nuk përdoret pa kaluar në për analiza. Absolutisht, jo. E kuptuam që lënda e parë që në fakt ajo është më kryesore. Më kryesore. Është e mirë kontroluar. Tani, unë kam një vajzë e cila është 2 vjetë e gjysëm tani, por unë e kam bajtur me qumësht gjiri deri në moshën 2 vjetë që 3 muaj. Më thanë që qumshti juaj përdoret dhe për fëmijët me gji.
Është e vërtet kjo? Sepse qumshi i dhies është këtu? Po, është qumshi UHT. Është qumësh dhije. Po, qumësh dhije, i cili përmban vlera mjaft të larta ushqimore dhe i pasur dhe në vitamina, dhe në minerale, dhe ky qumësh ka vlerat e qumshit të gjirit të nënës. Gjithashtu është një qumësh i cili mund të përdoret për gjithë ata që janë të ndjeshëm ndaj laktozës. Përveç qumshit të dhis, ne kemi dhe disa nën produkte të tjera të dhis, të cilat dhe ato kanë vlera të larta ushqimore, si kosi i lëngshëm i dhis, hira e dhis dhe gjalpi i dhis. Unë kam probleme me laktozën, se më ka dalë nana. Atyre mund të konsumoni lirshëm dhe pa frikë, qumshin e dhis. Ja, do mi sjellja ideali çdo ditë në shtëpi, këtë njërë në dy ditë, s'ka problem. Te pazari i ri e kam shtëpinë, Për borxhin që të bëra, do me thëmë njërë në dy ditë do vishë të shpia imë, më sielësh nga një qumësh këshu dhije, për laktozën. A i është një djalë i ri me shumë energji dhe po e nga të smojmë. Ky është gjalpi i dhijes. Dhe ky mjaft i shëndetshëm, ashtu si që thashtë, sepse meret nga qumështi i dhijes dhe vlerat e ty ushqimore janë mjaft të larta. Pra, le themi që qumshti i dhis mbizotron, do me thënë, e përdorni më shumë nga gjithë. Mje. Gjithashtu, më falni, në këtë shport unë do të sugjeroja. Nga kjo shport do të sugjeroja. Lëngjet, wow. Lëngjet, wow. Do shkojmë. Qëndrojmë pak të bylmeti një sekund, për t'i marë pak me radhë. Kemi kosin. E lëngë shumë të dhis. Ajo që po më pëlqen të kosi është që përdoret në qelq. Unë e shofë përdorimin e qelqit shumë pak, nuk e di pse, këtu, sepse në fakt, qelqi i ruan gjërat shumë të mira. Me gjitha të, edhe kjo është kosë dhije. Kosë dhije. Vazhdojmë jemi me... Po, në nën produktet e dhis. Nën produktet e dhis. Tani shkojmë të lëngjit e frutave, wow! Janë këto të voglat? Të voglat në 200 ml dhe lëngjit e mdhaja në ambalazhim 1 litrësh. Duhet të theksoj të lëngjit e frutave, wow! Janë lëngjit të cilat janë të përbëra 100% nga pure frutash, pa shtesa sheqeri, do me thënë i gjithë briksi që ato përmbajnë, do me thënë sheqeri, është 100% vetëm nga pureja e frutave. Pa shtesa të tjera, pa konservues, por si rezultat i teknologjisë lartë të përpunimit të tyre, ato kanë një gjatësi deri në një vitë. Ruajnë të patjetërsueshme vlerat e tyre. Në mos lëngu mollës është fantastikë. Pra ndaj, thashë që nuk është e nevojshme dhe nuk përdorim as një shtesë konservuesi. Nuk ta do të thotë ai ma morën një lëngë. Po e mbajmë kështu. Është lëngu moll pjeshk, wow, sepse shihet që ne për... Kështë moll pjeshk. Moll pjeshk, wow, portokall, fruta pylli dhe molle kuqe, wow. To janë të gjitha produktet cilat prodohen në vendin tonë? Të gjitha që prodohen në fabrikën tonë të përpunimit. Po pra dhe ju i mbindin nga toka tona, po them, nga toka shqiptare. Kjo është ideja? Ne punojmë me kompani gjermane, lëndën e parë e marim nga kompani gjermane, të cilat kanë vite që operojnë në treg dhe me një standard të pa diskutushëm. Gjashta, këtu, në fakt keni të shkruar për gjithë se fëmijët i kanë qef tani këto lëngjet e përpunuar. Duhem për shkollë, duhem për kopësht. Për kopësht, kur i vendosim në çantë diçka me vete, këtu shkruan 0 sheqer të shtuar edhe 0 konservant gjashta. Po, është gjithë shumë e mirë, për ne që kemi fëmijë të vegjël edhe që sigurisht duam që të hanë në sa më shëndetshëm, është mirë. Okej, të vazhdojmë me pyetjet e tjera. Në fakt, më ka rastisur të ndjek në rrjetet sociale dhe ju reklamoni shpesh një sport që quani sportin e shëndetit Zepa Natural. Çfarë përmban sporta dhe pse quani sport shëndetit? Pikërisht, sporta e shëndetit që ne reklamojmë është e gjitha kjo sport. Dhe është e shëndetshme, do me dhënë e quem sport shëndeti, sepse vlerat të produkteve që përmban kjo sport, janë vlerat që cilat janë shumë të nevojshme për një ushqim të shëndetshëm. Okej. Ku mund t'i marri konsumatori produkte? Ne gjëndemi në të gjitha supermarketet shqiptare, në 270 pika të supermarketeve shqiptare, kur më kryesoret janë Konadi, Shpari, Ekomarket, Big Market, Almarket, gjithashtu ne kemi dhe dy dyqanet tona, Zepa Premium Shop, tek rruga Beqir Luga dhe tek ish stadiumi Dinamo. Gjithashtu në website-in ton info@zepanatural.al, konsumatori mund të porosisi produkte tona online dhe ne në një periud... Pa tjetër, me anën e bicikletave, eko-bicikletave, të cilat janë të pahisura dhe një mini frigorifer, në një kohë rekord ne bëjmë shpërndarje në tyre. Në momenti për shumë që unë dua të marë produkte në shtëpinë time, ju vini me bicikletë e isi? Pa tjetër, pa tjetër. Po, kjo transporti është me pages? Jo, absolutisht. Po, sta është falas? Është falas. Më dhe të leverdisë më mirë t'i porosisës në shpi nga një anë, në qofë se do t'i marë shmirë. Unë do t'a bëj porosin t'ime t'parë se zbën, sepse përveç se jam vërtet problematike ndaj laktozës, duaj që vajza ime mos konsumoj asnjë nga produktet e cila, sidomos të lëngjet e frutave që ai ka me shumë qef,
у кпута duke shtrydh portokalle gjëra aty, ajo nuk i pin shumë, nuk i konsumon shumë. Sigurisht që këto janë shumë të mira edhe kur unë e përcjell për në çerdhe. Çfarë do t'i thojë konsumatorëve që na ndjekin në këto momente për të bërë një mbyllje ankeva? Pse duhet ju zgjedhim juve? Çfarë diferencë bëni me gjithë kompanitë e tjera në treg sot? Bëjmë diferencën me kompanitë e tjera në treg, ritheksoj edhe një herë, cilësia e lëndëve të para. Standardi i lartë i përpunimit dhe i përzgjedhjes së tyre, ne jemi, ne bëjmë atë që themi dhe themi atë që bëjmë. Okej. Jo, jo, do të shtosh diçka tjetër, si ke? Shto, flit. Ke edhe 3 minuta kohë ke. Flit. Jepi binde këtë po, duke qënë se, në fakt, ju keni vetëm një vit. Edhe duhet, kanë me vite, vitet të tjera, dhe ka një që shqiptarë mësohet me një produkt, edhe pavarësisht se dalin në risi të ria, e kanë zakon vazhdojnë me të njëjtën produkt me vite e vite. Në fakt, është mirë që të ndrosh, teknologjia evolon, çdo gjë pra dalin gjëra të ria, të cilat ti mund të provosh shumë mirë. Ajo që nuk bëm në pyetje, është që si lëviz me çmimet të tjera, Zepa Natural? Ne pavarësisht të madhe? Jo, ne jemi munduar që në çmime të jemi të konkurrushëm, por duke pasur parasysh që në cilësi duam që të jemi të parë. Sidomos produktet e Delis janë gjithmonë më të shtrenjta se sa produktet e Delis. Më të shtrenjta normalisht që po. Ai eksportoni këto për jashtë apo është vetëm për momentin jo, sepse ne kemi pak kohë në treg, por motoja jonë është patjetër që po, për produktet tona, konsum vendas dhe pse jo në një të ardhme dhe jashtë. Pra mund ta keni edhe këtë si qëllim. Ne eksportojmë qumshin e lopës në Kosovë. Por këto lloj produktesh në një periudhë tjetër, në një periudhë akoma do të mbushim tregun shqiptar, sepse faktikisht ne di që për sa i përket produkteve të dhëdhis ka gjithmonë kërkesë. Dhe shqiptarët janë dhe është më pak i njohur kam për shtypje dhe konsumatori shqiptar me produktet e dhëdhis. Ata që duan cilësi e di. Ata që duan cilësi, po të përzgjedhur. Është një konsumator i përzgjedhur, më tepër kanë të dëgjuar produktet e lopës dhe të deles, të dhis më pak, më tepër kanë të dëgjuar djathin e dhis se sa në produktet. Pse nuk jeni futur edhe në dyqanet e vogla të lagjeve? Pse? Pse kjo zgjedhje vetëm për supermarketet? Sepse kemi kontrolli më i mirë i produkteve, pasi këto janë produkte të freskëta dhe duhen ruajtur në temperatura të caktuara, do të thënë nga 4 deri në 6 gradë. Dhe kjo na bën neve që të kemi më tepër besim tek pikat e mëdha të supermarketeve, të cilat plotësojnë të gjitha kushtet për një produkt me standarde të lartë. Sepse në të kundërt, nëse produkti ka probleme, për shkak se shitësi nuk e mban kushtet më të mira, ngjelet faji kompanisë, kjo është logjika. Unë sot takova një zonjë shumë simpatike dhe thjesht njëkohësisht, kështu që kënaqësia ishte e imja. Ju urojm suksese në vazhdim. Të dashur miq, nuk mbyllet me tjetër shprehje përveç atë që rithash më parë. Mos u bë aq i varfër sa të blesh lirë. Shihemi të dashur miq, shihemi.